Arritja saj dite ka qenë më e bukur se çdo ëndër që mund kisha parë. Jam futur në atë sallë të madhe me babait dhe me vllajin tim, me ata që kishin luftuar për vite me radhë që ne të mos ishim bashkë. Ndërkohë më priste Ismeti dhe dy të vegjëlit tan, prindrit aty dhe gjithë njerëzit e dashur ishin aty, pra ishte një ditë që asë në ndrat më të bukura nuk e kisha parë kështu. Nuk e kisha menduar.